Të gjitha lokalet e natës në zonën turistike të Shëngjinit po monitorohen nga Inspektorati Mjedisor në Lezhë me qëllim frenimin e ndotjes akustike. Ky fakt është bërë i ditur nga kryeinspektori mjedisit në Lezhë, Ferdinand Ndoi, sipas të cilit prej nisjes së sezonit turistik inspektorët janë shpërndarë në terren. Po verifikohen të gjithë lokalet që bëjnë muzikë natë. Është një rrugë që vendoset nga bashkia, që do zbatohet në një perfekte, dhe të gjitha ata që bëjnë muzikë tip diskoteke, do të jenë pajisur me leje mjedisi dhe do të kenë monitorim për mbrojtjen nga zhurma. Në zonën turistike të Shëngjinit, Bashkia e Lezhës ka vendosur orarin për të qëndruar hapur lokalet e natës me muzik live deri në orën 23. Kushtet tonë të shkel orarin e përcaktuar, njoftohet se do ketë masa ndëshkimore nga gjobë deri në procedim penal.